Çmënduria më e madhe që ke bërë për sa i takon higjienizimit, pastërtisë? O, Zot, çmënduria më e madhe, mund të them që pastërtia e duarve, që unë mendoj që është praktikisht më rëndësishmja, se absolutisht të gjitha janë të rëndësishme, po duart është tip padashje prej fytyrën, edhe pse na shton per mos e prek në fytyrën, padashje prek se janë instinkte njerëzore. I kam në gjithë shumë të rënd, nuk e di nëse duhet t'i tregoj, se unë flas shumë e duar dhe nuk e di nga kanë, por i kam shumë mund, keq. Mund ta tregojmë në kam shumë keq nga në ditët e sotme, vetëm turp nuk është, a tregosh se si na janë bërë duart plak, domethënë nuk i drejtoj, unë do të gishtat. Ja. Por duken. I kam, nuk e di a duken, domethënë janë. Domethënë në këtë moment janë pasi janë hidratuar me shumë krem gjatë gjithë kohës, prej 3-4 ditëve jam duke mbajtur më shumë me krem dhe po mundohem t'i laj dhe t'i pastroj, por i kam në një gjendje që më djegin gjithkohë. Që ky është çmënduria më e madhe. Besoj që këshuna janë për të gjithëve. Si të gjithë normalisht.